se tek ne nuk ka krizë, statistika tregon që papunësia është rritur. Por ndërkohë që ka disa që janë të papunë, ka disa të tjerë që janë të dy apo tre punësuar. Por më tepër le të ndjekim analizën e një eksperti të vërtetë të kësaj fushe. E ftoj në sken. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve. Sonte kam ardhur t'ju flas për një fenomen të ri në shoqërinë shqiptare. Dy punësimi. I pari, që është dy punësuar në lagjën time, është Xhevit Kasapi. Ai, përveç se punon në dyqanin e mishit, ka filluar punë edhe në spital. Kirurg. Po, mjeshtër, Xhevit Kasapi është i vetmi doktor që në 10 pacient nxjerr 9 të gjallë. Të tjerët 7 e shumta 8 mund të nxjerrin. Është mjeshtri. Ndërsa unë vetë, por herë të parë, dy punësimin si fenomen e kam hasur mbrëmë. Ishte mbledhur ansambli çunave të lagjes edhe po pinte nektar lazarati. Po, korin e udhishte kushuriri im, Enea Dhëmbi. Se çunat para dite janë pushim. Pas dite janë pa punë, kështu që në darkë do shprodhen, apo jo? Ha? Shkova dhe unë bëm një grup të bukur. Kryuam grupin Dri dhe ti, ta pi unë. Gjithka shkon dhe për bukuri. Ku në horizont, mua dhe Enes në shfaqet gjyshi. Gjyshi, pantalonat të shkurtra, një kanotjere, flokët model prize, vinte si gafore duke kënduar. Ka shko me ndja me u feju e... Enes pa gjyshin, pa cigaren, ma kaloi mua dhe pyeti. Qa kemur plak? Qa të ka ndodhur? Asgjë, tha gjyshi. Hëngra darksa, piva ato ilaçet, pasaj tha se që më kapi kështu një zjarë lik nga poshtë, edhe tha që të dalë njërë, kupton? Ure, gjyshi, dhote nja. Ure, qa ilaçet shke pirë? Ilaçet, tha. Gjeta ilaçet, tha i piva. Ure, gjyshi, dhote. Mos ke pirë gjatë ilaçet e mi ati, ato që lexojnë LSD. Se të kegje në gjyshi, tha të tuat ishin ata, pra ndaj ka 2 orë dragoj nuk po dhe nga kuzina. Lere gjyshi thash, lere dragojnë se po më nuk mbushi dragoj 12 orë nuk lëvisja aty, po i që 3 pompa se të ka vatu zëmra në kratë djast. Jo që na 3 pompa gjyshi, hëj thash, si jet ani? Jam shumë mirë tha, ku e gjën gjë Aleksandrin e madhë? Lere Aleksandri thash, po qdo bësht ani? Unë tha, do i ki në pub, si gjithmonë. Ike i këthash, po më spim shumë se dragoj. Kur, sa i kënë gjyshi, vina ta. Rivalët tanë, do me thënë, erdi policia. Mi mbrama quna, tha. Mi mbrama, i tha shumë. Kështu tha, do një lek falco, armë, drogë, falem derit i thamë, ne i kemi gjitha. Ashtu tha, të gjitha për verifikim. Mua me i kutruri. Kam 17 vjet punë, natë edhe ditë, brënda dhe jashtë vendit, asnjëherë nuk kam pasur probleme me shtetin. Një herë që dora të bëj qejf, përfundova në telashe. Bo, thash. Kur, për fat, sa po shkojmë aty afër komisariatit, mbaje, tha i shefi. Ora çuna, tha, disi është puna? Ora 10, ne turnin e mbaruam. Le të flasim si njerëz tamam. Ku ka boliza tamam? Thash me vete. Shiko, tha, kemi 90 qese mall. Hel mos do, thash unë, prap me vete. Është mall i mirë, tha. E doni? Qa është kjo më dash? Në një mënyrë e re për të nazgërdhinë të drua? Jo, orëcun, jo, tha. Po kemi familje për të mbajtur, tha. Një pun nuk nga delë, rogat janë të ulta. Kështu që jemi detyruar, kemi filluar pun të dytë. E doni këto mallin se është i mirë, apo të japë cuni timun? Orë edhe është mallin e dim, ne ta njëse neve na i morët, apo e dini ju se si është? Me që jeni cunat të mirë, tha polici, do t'u alikudojmë qeset që nuk apim, do ta menojnë gjë tjetër. Jeni dakord? Këtu për herë të parë, me ndova. Një polic që nga ka që mirë, ku nivelli ati ti mendimit arrin aq shumë, sa mos o mendoj mos si polic. Bo, thash. Edhe, hajt me mua, që tha, ta apim polon. Ha polici polon, të djefsha kioskën. Qa nuk ishte? Po të them, sika, pistoleta, litar, bombla gazi, akullore, edhe mamin e një shoku tonë aty e kishin futur. Po të shmimet,
3 herë më lirë se 3 guçam. Kam bërë 100.000 lek shopping, jam kënaqur. Rofshi o cuna thash, rofshi që punoni natën edhe ditën. Po të sjellshëm, të kulturuar në kulm. Cuna tha, se mos nuk ju bën gjë, edhe nuk e sillni prap, ne na ngel hatri. Çdo gjë tha që të keni nevojë, vetëm na thoni, ne jemi në shërbimin tuaj. Numrin e dini, vetëm na thoni. Faleminderit shefi thash, faleminderit që punoni natën, faleminderit që punoni ditën. Sot me Polo, nesër me supermarket o zot. Natën e mirë.